Andrea, ti kjo dhe diçka e fundit. Ti je pjesë e politikës shqiptare, ke kundërshtar Edi Ramën, ke kundërshtar pra mazhorancën dhe opozitën. Por si shpjegohet që më së shumti opozita, më aq sa shohim, më aq sa dëgjojmë, më aq sa lexojmë, një perceptim i dukshëm ky, të sulmon më shumë se sa vetë mazhoranca. Duhet quajtur edhe deri diku dhe veglët pushtetit. Përse? Jo, veglat pushtetit janë ata të cilët kanë 11 vjet që pushtetit i japin koncesione. Një, që i lanë bashkitë në tavolinë. Dy, që doqen mandatet edhe e lanë këtë të bënde çfarë donte, duke e kthyer në Republikë Bananesh komplet. Tre, ata të cilët i miratojnë amnistinë për personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe këto nuk i kanë bërë. Ka 11 vite që se mundi do të Edi Ramën këta, pse unë i kam ndaluar ta mundi? Përse të sulmojnë? Po sigurisht sepse njëra pal ka parë si domend vetëm pushtetin, pala tjetër ka parë opozitën. Në këtë vend të ishe në opozitë nuk që hau i maf deri dje, se nuk i kërcënon të kush. Shikoj, kanë që në biznes e bashkë. Shikoj, në biznes e bashkë. Kështu që po cënohet një aspekt që e konsiderojmë pronë personale. Mua nuk më bën, këtej më hynë, këtej më dalin. Asi fare që kam darat, mëndje nuk i të gjoj fare. Ma dje më ke thënë një 2-3 herë që të përdi gjoj se i ke kundështar politik, nuk i shof fare. Mardhënjën e kam me ju, edhe me qytetarët. Këta unë si të gjoj fare, hiq. Sepse mendoj që janë pjesë e një klase politike e cila si një rapal në pushtet si tjetra nuk e ka demokratizuar vendin, për kundër asaj e ka mbyllur. Ndryshimet kushtetuese 2008-s i bëra unë apo i bën këta bashkë? Ha? Po amnistin tani së fundi për të nxjerrë këta që dënoi Spaku edhe gjykatë posaçme, i bëra unë apo i bën këta bashkë? Po për ta mbajtur garën e mbyllur, kush po bëhet bashkë, këta apo unë? Kush është vegël Edi Ramës? Ata që i qepën kostumin që të mbante pushtetin sot me procedurë, apo unë? E dini ju që Edi Rama sot rrinë pushtet me pak vota se gjysma e votave që votuan? Ka marrë zgjedhje 2021-shit 48% votave dhe ndërko mori 52% mandateve. Këtë e kam bërë unë, apo e bëri sistemi 2008-ës së këtyre? Ha? Pra sot Edi Rama nëse do që një sistem real gare, si në Kosovë, si në Greqi, nuk do qenë pushtet, sepse 28% votave mori, nuk mori 51. Është pushtet, bën si kapural, sepse këta i kanë dhënë formulën që ai bën. Prandaj ju kërkoni dhe ndryshimin e këtij sistemi. Tani un personalisht dhe ne si grupim mendojmë që në këtë vend do ndar çapi nga sheqeri. Po të jetë për të kapur një copë pushteti dhe ndonjë okëm nuk e duam, se po të qenë un i bija shkurt, pse duhet veja un të bëja tër këtë luftë? Por jam me këta. Si zotri, dhe ofertat nuk të kanë munguar. Po së mungojnë akoma, pse ti mendon se po të triqem unë sot, nuk më marrin këta mua. Po s'dua unë, e kam ndarë atë mendje. Na, e kam ndarë. O bëhet, o kur mos u bëftë pak nga unë. E diçka e fundit fare, Adriati.